Zotë të ndëruar, përshëndetje. Ndodhemi në panairin e mobilirisë 2019. Zotë i Bardhë, përshëndetje. Përshëndetje, miqërat. Si ju duket pjesëmarrja gjerë në këto momente në panairin e mobilirisë? Duke qenë sot është ditë e parë dhe sapo është hapur, shpresojmë që të kemi një numër të konsiderueshëm vizitorësh, duke qenë se dhe promocioni, po themi, organizatorëve ka qenë më masë vite të tjera. Shpresoj. Do të gjej këto momente ka pas vizitorë. Jo shumë lëvizje, po sa ka nisur, domethënë ka pak orë që është hapur. Zoti Bardhi këtu në panajin e mobilirisë vini kështu me risi të reja, keni ne diçka të veçantë që mund ta pasurojmë para kamerës? Jemi munduar të prezantojmë thjesht tendencën që pam në panajin e Kölnit në janar të 2019. Tendencë siç e shihni këto dhomën e gjumit është tendenca e xhamit me kornizë metalike. E gjithë e pasuruar me led, pra është ky dollapi, edhe si dhe tapiceria e ka qenë, por futjes elemente veçantë është elementi pasqyrave në dhe ledi në pjesën e pasme të krevatit. Domthonë është konceptuar edhe për shtëpia dhe por më shumë për arredimin e hotelerive, resorteve. Gjithashtu ajo që është e veçantë që bie në sy dhe që ishte tendencë dhe të vit në panajirin e Kölnit, janë format parametrike të cilat kërkojnë shumë angazhim, kërkojnë shumë konceptim dhe guxim në realizimin në final produktit. Si që kemi modelin në stoli, që është diska e veçantë, po. Perceptimi i një hollit të një hoteli, pra kemi stolin, kemi banaku në recepcionit. Mund të fokusin kamera. Si dhe kemi dhe këtë orën e punuar në formë parametrike. Po të shorës dhe banakun, i cili është i pra ngjyrat dhe kolorët mund të jenë të ndryshme, është gëshëtuar ngjyrat moderne bashkë me drurin të klasike. Gjitha drurë është atë. Po. Por flasi për ngjyrat, në aspektin e ngjyrave.